Në fillim duhet të jemi serios, dhe të flasim për vajtjen e ambasadores, po e them kështu për po, sens. Po, është engarkuara e posaçme. Engarkuara, po, që luan rolin e në SPAC, që është pjesa serioze e situatës, pastaj mund të flasim edhe për pjesën karagjoze, komike të situatës që ndodh në parlament dhe si lidhen këto dyja. Unë nuk e di pse zonja ka qenë në SPAC, por kuptohet që mesazhi është i qartë, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në krah të atij institucioni. Kjo është e para. E dyta, për të kthyer te politika në Tiranë, palët janë të ndara. Kemi një majorancë dhe një Edi Ram i cili derim tani nuk ka ndërhyrë tek punët e drejtësisë rele, themi, dhe nuk ka folur as për hetimet dhe as për vendimet e GKK-os, dhe kemi një opozitë, këto janë fakte, thjesht po i referoj, që e quan organizatë kriminale SPAC-un dhe të kapur nga Edi Ram. Tani konteksti është ky. Palët njëra e një, tjetra nuk e një. Palët, njëra i thot organizatë kriminale, tjetra i thot është institucioni drejtësisë i pavarur që du të bëjë punë e saj, dhe mbi palët, amerikanët në rast, shkojnë dhe zhvillojnë një takim konsiderueshëm të gjatë me drejtuesin dhe drejtues tjerë të kësaj strukture posaçme. Tani, nuk di ta them për çfarë ka shkuar ambasadorja, por lajmi mirë nuk është për politikën, këtë edhe për krimin. Kjo është pak por e sigurt. Sa herë amerikanët shkojnë atje, minimalisht japin mesazhin e mbështetjes dhe maksimalisht mund të japin edhe informacione ose mund të koordinojnë punë me SPAC-un që lufton praktikisht krimin dhe korrupsion. Ose edhe një presion për të përshpejtuar dosjet që po hetojnë. Pra, është pjesë e punës, pra po them. Pra, është pjesë e punës tyre, pra bashkëbisedimi që ata bëjnë, puna e përbashkët që ata bëjnë me asistencën që marrin nga FBI e kështu me radhë, është pjesë një punë të përbashkët tani, nuk është punë komplete më vetësuar dhe garancia që amerikanët japin. Kjo mendoj se është një informacion të cilin siç ne e marrim vesh sot, doktor Berisha mund ta ketë përpara nesh. Pra brenda SPAC-ut mund të ketë patur informacion ose brenda ambasadës amerikane, nuk është mund të ketë informacionin që do ndoste ai takim. Ndoshta doktori di dhe më shumë se ne. Pse ndodhi ai takim? Për çfarë flitet në atë takim? Çfarë dosje shtyn Amerika që të ecë më shpejt e kështu me radhë? Thënë gjitha këto, ky është një lajm i keq për opozitën, sepse ajo e quajnë organizatë kriminale dhe për majorancën besoj se nuk përbën lajm, sepse tani më e ka marr ferra uratën në kuptimin që ç'është për të bërë, SPAC-u po e bën kundrejt majorancës. Për të kthyer tani tek ajo që ndodhi sot, po. Po, do doja të pyesja. Rikthehemi tani te çështja sot me si e patë gjithë të panoramë të ditës sotme. Mua më kujton skenat të së shkuarës që mendoj që nuk janë të shëndetshme sepse ju jeni gazetar, jeni familjar, po ashtu dhe unë jam gazetar. Ne duam dim si do na rritë rrogat, si do na përmirësohet ekonomia, çfarë alternative jepet. Si e patë se duket sikur po rikthehet përsëri e shkuara. Ti drejt ke ore, ti ato do të dish. Problemi është që çfarë halli ka opozita dhe çfarë luksi jep opozita majorancës që të mos japi llogari as për rrogat, as për pensionet, as për buxhetin, as për asgjë. Shfaqja e sot me Ermal më shumë se sa tragjedi siç tentojnë ta trajtojnë disa ose si një krizë të madhe, mua më gjante me një komedi të madh. Domethënë, çfarë vurare? Vurare një grup deputetësh, të cilët në sabah, në pikë mëngjesit, marrin skenarin dhe regjin nga Sali Berisha. Ai u thot, Gjoni, do shkoni atje, ata do ju godasin, ata do ju përjashtojnë, ata do ju nxjerrin armën, do ju gjuajnë, do ju fyejnë, do ju mthehet thash. Këtë ju thot doktori. Tani ata shkojnë atje dhe harrojnë realitetin që kanë përpara syve. Për ta i vetmi realitet është ai që Sali Berisha ju ka thënë në mëngjes. Pra, shkon zotëria e nderuar atje, përplaset me gardën, unë Luan Baçin e kam mik, dhe do më vinte shumë keq për këdo, por aq më tepër për Luanin, në qofë se një punojnës i policisë shtetit, do i nëzirte revolën dhe do i kërcënon të me pistolet. Fakti është që fatmirësisht, policia tani më prej kohësh nuk deli armatosur për të monitoruar protestat,
dhe sot ishte sërish rasti që nuk ishim të armatosur në protestën që u zhvendos nga bashkia te kuvendi, por kishin ato mjetet e tyre, shkopat e gomës e kështu me radhë. Kështu që imagjino ku ka shkuar verbëria dhe fandaksja pas skenarit që i jep doktori, sa edhe shkopi gomës që polici ka në brez, ju duket si pistolet, si që duket se 21 janar çadrat pistolet dhe thikat me hel, pra është e njëjta filozofi, është e njëjta shkollë politike, që nuk ka rëndësi realiteti që ti ke përballë, por rëndësi ka çfarë ti thua dhe çfarë ti projekton. Harron që për fat të keq të doktorit, si në 21 janar 2011, si sot, syri kameras ka arritur që tjetë i vërtet dhe të regojt vërtetën e madhe, jo si disa sy tjerë që e shtrembrojnë vërtetën si pas syve doktorit. Syri kameras në të rast të regon që jo nuk ka armë, asë njëri prej policëve nuk ishte armatosur. Siç syri i kameras në 2011 në Jartan Hoxhës të regon të që u qëllua nga brënda, nga garda, nuk u qëllua në brënda vetës turma. E vetë mja gjë që nuk ndryshon, është që regjizori i masë Sali Berisha mbetet i njëjti. I njëjti që ju thotë të tive, bëni këtë, bëni atë dhe ata dalin dhe e bëjnë. Disa prej tyre, për shëmbull, Shehaj, Mediu, Vasili, e kështu me radhë, janë futur në parlament për të bërë deputeti. Të tjerë, si Albana Vokshi, ose ajo Elda Hoti, e shohin aty si ekspoze parfumerish, ose në rastin më të mirë parfumerish, në rastin më të keq nuk e di çfarë ishte ajo lënda që qohën në parlament. Do të pyes sepse ishte edhe ajo një përplasje fortë. Dhe është absurde se si një deputet, Flamur Noka në këtë rast, shtyn, shan, fyen dhe godet shtetin më shtetin, policinë e shtetit. I iqet kapelja policit dhe goditet me kapele. Po ajo nuk është kapelja ati zotris, si do që ta ketë emrin. Ajo është vetë Republika e Shqipërisë, është vetë shteti më. Të më thënë, mentaliteti ose qëfar lënë ta të kuptojnë që nën kuptojnë me shtet, është e të meshme dhe kure bën një ish ministri brëndshëm, kjo është akoma dhe më rënë. Dhe ajo që pastaj është kulmi komikës, është që këta zotrinë, Ermal, kur janë parlament, bërtasin që dalin jashtë, si nxjerr rregulloria. Kur janë jashtë, bërtasin që të futen brenda. Dhe këtu pastaj ka dhe një nuancë tragjedie që një grup njerëzish që janë të nderuar, po ti takosh në rrugë, në kafe, kështu me radhë, që janë deputetët e doktorit, e kanë humbur në një farë mënyrë atë dinitetin e tyre, duke ju bindur kryetarit dhe duke dalë dhe duke u bërë lolo, duke thënë atë që s'është, vetëm se ashtu e thot doktori nga kati i tetë. Kjo pastaj është sa komike, nëse do ta marrësh me sportivitet, aq edhe tragjike, nëse do të flasësh për një opozitë serioze dhe për njerëz që janë votuar nga populli dhe kanë dinitetin dhe identitetin e tyre si deputet Parlamentit të Republikës së Shqipërisë. Fogert, në fakt duket sikur kishte një koordinim sepse nga protesta e bashkisë duket që tashmë protestat para bashkisë ata sa vjen dhe edhe pse kaosin unë kam thënë gjithmonë ata e kanë shumë të drejtë. Po sa vjen dhe të kurën, sikur nuk i mbështet më asnjëri dhe duket sikur ka më shumë kameraman dhe gazetar se sa protestues tek protesta e bashkisë. Dhe duket sikur kishte një koordinim. Erdhën dhe protestuesit nga bashkia dhe tentuan të futeshin parlament. Çfarë qëllimi ka në këto momente? A kërkojnë të ndezin një zhurmë mediatike, a ndjen të trembur që mund t'i braktisin njerëzit? Pse po ndodh kjo gjë? Sepse minimalisht të paktën mirë deputetët, por qytetarët cilës shkojnë protestojnë para bashkisë, apo dhe ish deputet parlamentit, duke qenë se Belin Këllici është një prej tyre, nuk mund të shkojnë nga bashkia dhe hajtë hynë parlament, sepse është te prej rezikshme. Ju ka ngelur në dorë, Ermal. Pra, ata tani, vetëmën kaos, ose vetëmën aksion politik që kanë, dhe që mund të bëjnë dhe nuk kanë turp të bëjnë dhe me 10 veta tani më, është ajo protestat e bashkia. E kupton? Pra, ndoshta kam përshtypjen se është kthyer edhe një lloj atraksioni turistik për turistët e shumtë që ka Tirana, që çdo ditë që kalojnë, ata që kalojnë më shumë se një ditë në Tiranë, e dinë që ndodh diçka te ai cepi aty, janë disa kameraman dhe disa që mbajnë fjalim.